Lo è già un fallimento. Fallimentim, një dështim. Ju kuptoj, ok, por... Po, guarda, non se ka gjë për, jo, nëse kishte gjë për shtuar, no, no, se nuk e pash, po. Dua vetëm të them që ky pakt ka dështuar që në fillim ju e pat skenën. Ania u nis nga Italia, mbërriti në Shqipëri, la 16 persona, dy prej të cilëve duhet të ktheheshin mbrapsht dhe më pas edhe të tjerët duhet të ktheheshin mbrapsht. Ndërkohë u shpenzuan qindra milion për të ngritur një strukturë ku një grup karabinierësh dhe policësh qëndrojnë pa bërë asgjë. Për çfarë janë aty? Për të parë sa e bukur është Shqipëria, nëse duam të shohim këtë, atëherë të vijmë me pushime. Nuk ka nevojë të dërgohen vjetra police karabinierë. Questi sono gli argomenti di cui dovremmo davvero discutere. Ne në stacionet tona kemi më shumë nevojë për siguri, ndaj ky është argumenti që duhet diskutuar. E kuptoj. Dhe në fund zoti Renzi, do doja nga ju një mesazh për qeverinë shqiptare. Dhe një mesazh për qytetarët shqiptar gjithmonë lidhur me këto qendra, qeverinë e dim qendrimin, por dhe qytetarët shqiptar të cilët nuk e kanë kundërshtuar shumë ngritjen e këtyre qendrave. Qendra që nuk servono a niente. A me dispiace perché dhe mua më vjen keq sepse Shqipëria është një vend i madh me shumë vlera dhe një vend me të cilin duhet të bëjmë shumë gjëra së bashku për të hyrë në Evropë dhe për të punuar për sfidat e viteve të ardhshme. Bashkëpunimi ynë nuk duhet të bazohet tek qendrat për emigrantët, por për të rinjt. Shqipëria dhe Italia kanë treguar se kur emigracioni është bërë mirë, kur shumë shqiptarë kanë treguar ndër vite, në 25 vitet e fundit, që duke ardhur në Shqipëri dhe duke punuar, ecet për para, dhe që kriminaliteti, gabime dhe ilegaliteti, cila do qoftë shëtësia e një kriminali, kriminaliteti në fund duhet më poshtur. Rofta miqësia me Shqipërisë dhe Italisë. Zotë Renzi, shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Jeni mirëpritur gjithmonë në studion e Euronews, edhe nëse do vini në Tiranë, jeni mirëpritur. Faleminderit shumë. Ju uroj punë të mbarë. Ishte Matteo Renzi, këtë bisedë shumë interesante.